Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Kjo është moderatorja që pritet të zëvendësoj Bora Zemanin në Perputhen. Pas 2 sezoneve, Bora Zemani është larguar nga roli I prezantueses në Perputhen. Siç po flitet, moderatorja do të marrë një tjetër emision që nisë shpejti në Top Channel, Dancing with the Stars. Ndërsa po ashtu, po flitet se vendin e saj në Perputhen do të zërë Dojna Mema, e cila momentalisht është në pritje të ëmbël. Të dyja lajmet nuk janë zyrtarizuar ende, pasi deri më tani asnjëra nga vajzat nuk e ka konfirmuar lëvizjen e saj në ekran.